Pse ka folë për Verion, ka vepru në veri, pika e ti e doptish dasht me qenë qa ka bo me Verion edhe qa ka bo në relacion më ndërkombëtar, ka rezultu që partitë opozitari kanë shku mas në këtë kauzë dhe i kanë thonë jemi me ty në rastin e Veriut. Njëjtë ceka dhe kjo sa i përket shpalljes së listës serbse terroriste, se cila parti opozitare ka duar trokit. Kur foli për rritjen e armatimit, se cila parti opozitare tha edhe na e bojmë. Kur foli për shtesat edhe na e bojmë. Atëherë tregomni pra pse, përderisa nuk po e kundërshtoni asnjë kauzë për zvërteti Kurtin, pse qenë ka problem Kurti. Ju po thuni, na veç i rritim edhe pak çato çao ka bën Kurti. Kjo është absurd i llojit vet, për këto duhet me dhonë përgjithësi partitë opozitare. Pse thoni ju që këta do të dinin e thonin që ne nuk e largojmë bandat e Radojqiqit nga Veriu? Sepse është e vërtet që zgjoj tension me ndërkombëtarët. Arben, na e dim që kur kush nuk është... Ta përfundoj si pyetje. Por fundi i jep kuptim çdo gjë, edhe këtij tensionit me ndërkombëtarët. Në fund, gjendja në Veri në teren ka ndryshuar. Na duhet si politikan me eduku masën e minimumu përndrit në kuptimin e asaj që ka populizmi edhe autoritarizmi të ofron edhe asaj që ka ti nuk guxon me lon pa shkërmoq. Kurti në Veri çka ka bo? Në Veri e ka pru një marrëveshje që asnjëherë nuk ka qenë më e damshme për Kosovën. E ka pru ato të energjisë elektrike të dita Tahirit. Sot, na e kem çmimin e rrymës ma të shtrajt se sa në Veri. Qysh ka ndodhë kjo? Kjo ka ndodhë se cilën herë që Kurti ka qunë njësi speciale në Veri, se cilën herë për ndërkombëtarëve na ka ardhur një marrëveshje ma e dobët. Ma e damshme për neve sepse është konsideru që serbët në Veri ka nevojë për ma shumë të drejta. Rezultati final është e kemi një asociacion ma damshëm se kur në Veri, në ndërkohë që e kemi rrit politike nacionaliste, fryme nacionaliste në vend. Përse ka biznese shqiptare që operojnë në Veri, shqiptare që shkojnë lirshëm në atë zonë të Republikës. Sa 800 banda kriminale, tha Vjosa Osmani, kemi zhdu? Ku janë ato 800 banda kriminale? E tha, kom gabuar, pastaj kemi pasur ta 300 raste penale. Kanë arrestu njerëz që kanë shit mjalt, më falë, teglat mjaltit. Jemi përndrit popullin. Jo mi përndrit, mi ndihmu. Kur thu tash, Vjosa Osmani ka thonë 800 banda, që fakt s'ka thonë, për shfar përndritje pra janë nxjerrë tha gabim, jo, ka kam gabuar. Okej, hajde përpranoj Vjosa pas ka gabu. Qysh është band kriminale dikush që shet mjalt, ilegalisht, mjalt, në teglat mjaltës, edhe shkon me njësi speciale, e bën një arrestim sikur në filma, edhe e qetë në TikTok edhe masën e cila është e undë për një hakmarje, është e undë për hakmarje, ndaj Serbisë e ushqen me qatë sen. Nacionalizmi krenar, nacionalizmi, mu përdor të një masë e njerëzve që janë të varfën, janë të keq, edhe ka nevoj mu një krenar për diçka është gabim, është mëkat. Edhe këto na nuk është dosht me aleju.